Komisioni i Integrimit Europian ka shqyrtuar të dy marrëveshjet, edhe marrëveshja me Kosovën dhe Komisioni Europian dhe marrëveshja me Malin e Zi dhe Komisioni Europian, dy marrëveshje shumë të rëndësishme në kuadër të zbatimit të projekteve IPA, IPA 2, dhe natyrshëm që afati i ratifikimit tyre në Kuvendin e Shqipërisë në fakt ka qenë në fundi i këtij viti, dhe kjo nuk është për fajt kuvendit, fakt është përgjegjësia e qeverisë që i ka sjellë me vonesë, por unë gjej rastin që ta falenderoj grupin parlamentar të Partisë Demokratike për disponibilitetin për të mbështetur marrëveshje të këtij lloji. Kështu që duke mbështetur propozimin e kryetarës së Komisionit Integrimit, do të kërkoja të përfshiheshin në agendën e votimit sotëm të Kuvendit të Shqipërisë edhe marrëveshja për Malin e Zi, në mënyrë që Kuvendi i Shqipërisë në atë listën e detyrave të shtëpisë që ka për këtë sesion parlamentar të ketë shlyer, dhe ndërkohë që në konferencën e kryetarëve mendoj që duhet të ndalemi më shumë seriozisht kur bëhet fjalë për kërkesa që vijnë nga komisionet e përhershme të Kuvendit. Nëse një kërkesë e tillë ka shkuar nga Kuvendi i Shqipërisë në një premiministrive dhe unë e besoj zonën Tabaku që kjo kërkesë ka shkuar dhe kjo përgjigje nuk ka ardhur, natyrshëm që Kuvendi i Shqipërisë duhet që nga Ministria Përkatëse dhe natyrshëm nga Ministria për Marrëdhënie me Parlamentin, që nuk qenë ka në sallë në këtë moment, duhet që të marrim një informacion më të plot, po është zonës kryeministri Ametaj, duhet marrim një informacion të plot, të mos harrojmë që ka disa afate ligji për rolin e Kuvendit të Shqipërisë në proces të integrimit, të mos harrojmë që qeveria në çdo hap që hedh në këtë proces duhet të konsultohet në mënyrë vijuese me Kuvendin e Shqipërisë. Dhe përpara çdo delegacioni nga ana e qeverisë në Bruksel duhet zhvilluar një seancë konsultimi me Komisionin e Integrimit Europian. Ne kemi zhvilluar në Këshillin Kombëtar të Integrimit një takim shumë të rëndësishëm me shoqërinë civile, e cila është një prej atyre detyrave të shtëpisë që duhet realizuar, dhe mendoj që sa më shumë gjithë përfshirje dhe edhe në kuadër të Komisionit të Integrimit, Këshillit Kombëtar të Integrimit, i bën më mirë procesit. Kështu që do i kërkoja zonën kryetare, ju jeni, do të thoja, përfaqësuesi direkt i Kuvendit në marrëdhënien me institucionet e tjera, që kjo kërkesë për informacion të vi brenda afatit, dhe natyrshëm pastaj unë e kam propozuar i pari, pas ardhjes së progres raportit, që Kuvendi i Shqipërisë të zhvilloj një mocion me debat lidhur me gjetjet e progres raportit. Natyrshëm unë vazhdoj të insistoj që progres raporti i këtij viti ishte progres raporti më i mirë që ka marrë ndonjëherë Shqipëria, që në 15 vite që Komisioni Europian ka identifikuar si mekanizëm pikërisht prodhimin ose le të themi evidentimin e këtyre raporteve në mbietësurinë e procesit të grimit nga vendet aspirante apo kandidate, si kurse është Shqipëria. Dhe ndërkohë, me që e mora fjallën, gjerastin të përshëndes faktin që sot ne kalojmë i marveshje shumë të mirë, do të quaj, dhe efektive me Kosovën, dhe natyrshëm dua që sa më shumë marveshje tila me Kosovën të kalojmë Kuvendin e Shqipërisë. Faleminderit.